Kurti kërkon lirimin e ish-krerëve të UÇK-së. Kryeministri në detyrë Albin Kurti në 5-vjetorin e arrestimit të ish-krerëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ka kërkuar lirimin e tyre. Kurti vlerëson se 5 vjet pritje dhe arsyeja e njëjtë përsëritet në çdo vendim për refuzimin e lirimit, rreziku i ndikimit mbi dëshmitarët, teksa shton se prokuroria ka përfunduar rastin dhe më nuk ka dëshmitar, për çka sipas tij s'ka as arsye ligjore e as morale që Thaçi, Veseli, Krasniqi e Selimi të mbeten në burg. Menjëherë pasi kishte vënë lule të freskëta te varri i Astrit Deharit me 5 nëntor 2020, Rexhep Selimin e dërguan në burgun e Hagës, ku ende po e mbajnë. Përveç tij, edhe Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe Jakup Krasniqi po ndodhen në paraburgim tash e 5 vite. 5 vite pritje, 5 vite pas hekurave, ndërkohë që arsyeja e njëjtë përsëritet në çdo vendim për refuzimin e lirimit, rreziku i ndikimit mbi dëshmitarët, por prokuroria ka përfunduar rastin e saj. Dëshmitar më nuk ka dhe nuk ka arsye ligjore as morale që të mbahen edhe më tej në paraburgim. Kështu kam menduar që nga dita e parë. Kemi punuar gjatë dhe me përkushtim për këtë çështje në heshtje, sepse shpesh puna e mirë bëhet pa zhurmë, por ndonjëherë puna që nuk shihet, nuk dihet, ka shkruar Kurti. Mes tjerash, Kurti ka thënë se si kryeministër zyra e tij ka kërkuar lirimin që nga fillimi, për çka ka bërë publike për herë të parë edhe një letër drejtuar kryetares së Dhomave të Specializuara të Kosovës me seli në Hagë, Ekaterina Trendafilova. Si kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje, si deputet prej vitit 2014, bashkë me Rexhën i patëm paraqitur të gjitha argumentet e qëndrimet për këtë gjykatë që është sot duke u gjykuar. E si kryeministër zyra ime dhe unë kemi kërkuar lirimin e tyre që nga fillimi. Në vijim po bashkangjes letrën që është dërguar drejtpërdrejt zonjës Trendafilova në lidhje me këtë çështje në shtator të vitit 2022. E bëj publike sot për një arsye të vetme, sepse besoj se është e drejtë që ata të kthehen në shtëpitë e tyre, të jenë pranë familjeve të tyre dhe ta mbrojnë në liri luftën e drejtë çlirimtare të Kosovës. Përgjigjja e zonjës Trendafilova pas 2 javësh që mori letrën nga unë nuk ndryshoi gjë. Kërkesat e paraqitura nuk morën zgjidhje. Tutje Kurti u zotua se kërkesat qëndrojnë ende, teksa u shpreh se në Kosovë ekzistojnë të gjitha garancitë për përgjigje pozitive ndaj tyre.